nga gjyqtarja që përveç se të kishim gjithë ekspertimin e telefonit, sepse çdo gjë është e ndërtuar si një fabul, pra po themi, për të krijuar një perceptim, për të krijuar një iluzion optik dhe mendimi në aspektin e mesazheve të caktuara telefonike, pavarësisht se mesazhet telefonike nuk përbëjnin asnjë vepër penale, por kërkonin thjesht për të krijuar një, po themi, një histori, një fairy tale. Edhe në gjykatë, në seancë paraprake, gjyqtarja kishte vendosur që prokuroria të më pajiste me këtë material, pra me ekspertimin e gjithë telefonit tim, ku bëhet fjalë për gjithë bisedat e mia, jo vetëm mesazhe të selektuara që organi i akuzës ka nxjerrë në akuzë, po për të pasur të gjithë rrjedhojën e mendimit dhe logjikën e mendimit të bashkëbisedimeve të mia, po themi si anëtare e Komisionit Veprimtarive Prodhuese, pra për ligjin e famshëm të minierave, në marrëdhënien me fibrën optike, apo edhe komunikimet e tjera që kanë qenë qoftë me kryeministrin asaj kohe, Edi Rama, e me radhë. Kryemadhi, ju flisni për një fairy tale. Në thelb, prokuroria i përdor mesazhet tuaja si provë kryesore ndaj ish presidentit Beti, ndaj jush edhe të pandehurve të tjerë në këtë proces gjyqësor. Patjetër, prokuroria përdor një mesazh që unë kam thënë dua të marr një shtëpi, kam shkuar e kam parë shtëpinë në qershor, korrik dhe në shtator e kam anulluar. Dhe prokuroria thotë që ky është një korrupsion. Në fakt çfarë është? Në fakt është, unë kam blerë një shtëpi të cilën e kam ke Kodra Diellit. Pra është si puna asaj që ti shkon në një dyqan, provon një fustan, provon disa fustane, nuk i merr gjitha, merr vetëm njërën. Edhe shtëpia ka qenë një shtëpi e cila shkua, por ajo thot, pretendon që kjo shtëpi është marrë si premtim për ligjin e minierave që ka të bëjë ligjin 134 i 2014-ës, për të cilën ky ligj, e para një shtëpia nuk ekziston, por e dyta dhe ligji është vendim kolegjial, nuk është vendim personal edhe as përfitim ekonomik. Duke pasur parasysh që ligji për miniera, i miratuar në tetor të 2014-ës, ka të bëjë me sigurinë e punëtorëve në minierë në galeri, pra që përfitonin 2000 minatorë, sigurinë e jetës dhe mbi 37 biznese që punonin në, po themi, në Bulqizë. Nga ana tjetër, apo 50 biznese janë në gjithë sistemin minerar. Dhe nga ana tjetër, një shtëpi e porositur 6 muaj përpara se ligji të vinte në parlament. Një ligj i propozuar jo nga Monika Kryemadhi, po i propozuar nga Ministria e Industrisë asaj kohe, ministër Damian Gjiknuri, kryeministër Edi Rama, besoj se të gjithë e keni parë fjalimin e tij në parlament për ligjin, dhe një komision i veprimtarive prodhuese i drejtuar nga Eduard Shalsi dhe një deputet relator që ishte Namik Kopliku. Do t'i kërkoni si dëshmitar gjithë Patjetër, ne do t'i kërkojmë të gjithë si dëshmitar, sepse një nga akuzat është çështja e ligjit për minierave, pra po themi korrupsion ose influencë në ndërhyrje, pra influencë për përfitim financiar, patjetër që do të vinë, sepse nuk mund të jetë një vendim kolegjial përgjegjësi penale, aq më shumë që i bie që vendimi kolegjial për ligjin për minierat është